Të nderuar shikues, ky është Ditari orës 9 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Familjarët e Admir Muratajt mohuan se 47 vjeçari ishte organizatori i grupit që grabiti disa milion euro në Rinas. Pasi identifikoi trupin e pajet, vëllai i tij tha se do të gjej vetë kush ishin shokët që e lanë në rrugë Murataj. Ushtria do të mbrojë pistën e aeroportit të Rinasit nga grabitësit. Qeveria fajson kompaninë koncesionare për paratë e vjedhura. Sandër Leshaj shpall shkatrimin e bandës që mori disa milion euro. Paratë e bankave të grabitura në Rinas do t'i paguajnë shqiptarët nëpërmjet çmimeve më të larta për shërbimet që do t'ju ofrojnë klientëve. Sekretari i shoqatës së bankave, Spiro Brumbulli, deklaroi për A2CNN se lënia e pasbardhur e këtyre ngjarjeve rrit rrezikë të këtyre bizneseve dhe frymëzon raste të tjera në të ardhmen. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi me Ditari në orës 9 edhe si çdo ditë tjetër drejt për drejt në ekranin e A2CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Brexit do të shtyhet deri në 31 tetor. Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian u dakordsuan për një tjetër zgjatje të afatit të divorcit pas bisedimeve disa orëshe në Bruksel. Donald Tusk i kërkoi Londrës të mos e çojë kohën dëm. Arlinda Jeti, futbollisti i Kombëtares, flet për A2CNN dhe analizon arsyet e zhgënjimit të Kristian Panuçit në drejtimin e Kombëtares dhe konfirmon përmirësimin e atmosferës në skuadër menjëherë pas largimit të tij. Amsterdami mund të humbas një prej atraksioneve kryesore, zonën me drita të kuqe. Parlamenti holandez debaton për një peticion me mbi 40.000 firma, i cili kërkon që prostitucioni të bëhet i paligjshëm në vend. Të nderuar shikues të ekranit të A2CNN, me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti në vend, do ta nisim edhe këtë hapësirë informative të këtij mëngjesi. Familjarët e Admir Murataj, grabitësit të vrarë ndërsa arratise nga Rinasi, nuk pranuan se 47 vjeçari ishte organizatori i goditjes spektakolare në pistën e aeroportit. Vëllai i tij tha se Murataj u përdor si vegël, përndryshe nuk do të ishte vrarë. Në heshtje, mes lotësh, ajo ka pranuar se trupi i gjetur një ditë më parë në Tapiz i përkiste bashkëshortit të saj, Admir Murataj. Trupi të ndjerit është mbajtur për disa orë në morgun e spitalit. Një plumb të shpues në kokë ka qenë vdekje prorës për një nga autorët e dyshuar të grabitjes me armë në aeroportin e Rinasit. Vëllai nuk pranon se Admir Murataj është organizatori i grabitjes së ndodhur në aeroportin e Rinasit, ndërsa pa frikë deklaron se ai kishte probleme me ligjin. Kishte humbur kontakte? Ishte shumë kohë që s'kishte me ta. Nuk e dinin ku ndodhej. Ja. Nuk e dinin që kishte probleme të tilla. Që kishte probleme dinin, po jo në këtë shkallë jo. Ai e mohon, duke thënë se ishte vetëm një vegël, ndërkohë që shumë detaje nga momenti i vrasjes së tij është i mbuluar me mister. Shofim kush janë shokë. Ata që e kanë lënë rrugë, Admir organizator ka ngeli vrarë. Shokë, to do gjanë policia, do të interesohem të gjanë më dhëmë. Deri tash i kem pas gjithmonë që është organizatori, Admir Murataj organizator, ban. Edhe shofim se sa organizator është Admir Murataj. Grabitja e miliona eurove nga avioni që ishte planifikuar të nisej drejt Vienës u bë rreth orës 15:30 të 9 prillit. Dhe nga përplasja me armë, mbeti i vrarë njëri prej grabitësve, që sot u konfirmua se ishte Admir Murataj. Prokurorët thanë se në trupin e tij u gjetën 2 kallope eksploziv, ndërsa në dorë një granat. Deklaratat duket se do të plotësojnë edhe pistat e hetimit që janë ngritur nga prokuroria, neglizhencë apo bashkëpunim me grabitësit.
Hetimi ka përfshirë disa strukturat e autoritetit portual, por edhe ato që lidhen me forcat e rendit. Forcat speciale kanë zbarkuar në fshatrat përreth banesës së Admir Muratajt në kërkim të bashkëpunëtorëve të tjerë të grabitjes së miliona eurove në Rinas. Një ditë pas grabitjes spektakolare u gjet edhe një furgon i mbushur me armë në disa tunele në fshatin Dritas. Që për mbrëmjes së dieshme, policia dyshonte se personi që u vra nga shkëmbimi i zjarrit me forcat e ndërhyrjes së shpejtë ishte Admir Murataj. Për këtë efektiv të policisë shkuan në banesën e Muratajt në afërsi të kalas së Prezës, ku i kërkuan bashkëshortes dhe të afërmve që të paraqiteshin në morg për të bërë identifikimin. Por edhe pse 47 vjeçari u identifikua, për policinë mbetet mjaft e vështirë gjetja e bashkëpunëtorëve të tij. Në fshatin Dritas, shumë pranë vendit ku ndodhi shkëmbimi i zjarrit, policia nisi një aksion të gjerë për gjetjen e grabitësve të tjerë, të cilët dyshohen se janë më shumë se 4 persona. Nësa duket, grupi i grabitjes së miliona eurove në brendësi të aeroportit të Rinasit e kishte menduar mjaft mirë largimin e tyre nga vendngjarja. Një automjet u gjet fillimisht i djegur në rrethinat e Kamzës, dërsa tjetri në kufi të fshatit Dritas, pikërisht në këtë tuneli shkrumbuar. Furgoni tip Benz u gjet i mbushur me armatime dhe municione, ndërsa ekspertët e policisë nuk mundën të mbledhin shumë prova të vlefshme për hetimin. Operacioni i forcave speciale nisi gjatë orëve të para të mëngjesit, ndërsa e gjithë zona përreth fshatit, por dhe në rrethinat e Kamzës, aty ku u gjet mjeti tjetër i djegur po ushtrohen kontrolle banesash. Në krye të forcave të policisë ishin dhe drejtori i krimeve të rënda Tonin Vocaj dhe i rendit dhe sigurisë Gjovalin Loka. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj u shfaq triumfues për reagimin e policisë pas grabitjes në Rinas, kur deklaroi se banda që drejtohej nga Admir Murataj tashmë është shkatruar. Por 24 orë pas ngjarjes, grabitësit janë ende të lirë dhe kanë me vete disa miliona euro. 24 orë pas grabitjes së bujshme në Rinas ka ardhur edhe reagimi i ministrit të Brendshëm Sandër Leshaj, i cili në fjalën e tij fajsoi kompaninë kineze që ka marrë me koncesion aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza për mos përmbushjen e detyrimeve të saj sa i takon masave të sigurisë. Madje Leshaj theksoi se kompania në fjalë nuk ka dënjuar as të kthejë përgjigje për problematikat e ngritura nga policia sa i takon elementëve të sigurisë. Koncesionari jo vetëm që ka refuzuar zbatimin e kërkesave të shumta dhe të her pas hershme të policisë shtetit për marrjen e masave në drejtim të sigurisë fizike, por në shumë raste as nuk ka dënjuar të kthejë qoftë edhe përgjigje formale për korrespondencë zyrtare të përsëritur. Të nisur nga incidenti i rënd i djeshëm dhe në vlerësim të gjitha marrëdhëniet të vështira me shoqërinë koncesionare, që është zhvilluar pas ngjarjes së datës 30/6/2016, kur siguria e aeroportit u cënua në mënyrë të ngjashme me ditën e djeshme, autoritetet shtetërore shqiptare do të marrin masa ligjore të menjëhershme dhe të forta për të garantuar pa asnjë dyshim të mendyshje të gjitha parametrat dhe standardet e nevojshme të sigurisë në aeroportin e Rinasit. Sa i takon dinamikës së ngjarjes, Leshaj përgëzoi forcat e ndërhyrjes së shpejtë, fal të cilave, sipas tij, grabitësit kanë lënë shumë prova, ndërsa kanë humbur edhe një prej bashkëpunëtorëve të tyre. Fal këtij reagimi të shpejtë dhe të fortë të policisë së shtetit, besohet se banda kriminale e cila ka arritur që edhe më parë të godas transportin e vlerave monetare drejt Rinasit apo në institucione tjera bankare të vendit, pas humbjes së djeshme të një antarit të saj, ka marrë një goditje shkatruese, e cila po thellohet nga ora në orë fal punës plot përkushtim që po bëhet nga prokuroria dhe policia e shtetit. Cënim serioz i sigurisë kombëtare, konsideron presidenti Meta grabitjen e përsëritur në Rinas, ndonse nuk do të thrasë Këshillin e Sigurisë Kombëtare.
Cënim serios të sigurisë kombëtare, të rendit publik dhe të imazhit të vendit tonë. Kështu e konsideron presidenti i Republikës grabitjen e përsëritur të parave të bankave në Rinas. Ilir Meta nuk ka ndërmend të thërrasë Këshillin e Sigurisë Kombëtare si bëri herën e kaluar, por kërkon që titullarët e agjensive pjesë e këtij këshilli që nuk zbatuan rekomandimet e tij të hetohen ashtu si institucionet që nuk garantuan sigurinë e aeroportit. Identifikimin e plot dhe kapjen e autorëve përgjegjës, si dhe përgjetjen e vlerave monetare të grabitura. Prokuroria të hetoj jo vetëm grabitjen e djeshme, por edhe për mosmarrjen e masave në përmbushjen e detyrimit ligjor dhe rekomandimeve të Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe nxjerrjen para përgjegjësisë të çdo institucioni dhe individi të papërgjegjshëm që nuk ka kryer detyrën. Sipas presidentit, skenari mund të kishte qenë më i keq se vjedhja e parave. Mund të kishte patur pasoja edhe më të rënda dhe të rrezikshme dhe pasoja tragjike për jetën e qytetarëve tanë, por edhe atyre të huaj. Mbledhja e fundit e Këshillit të Sigurisë Kombëtare ishte në maj të 2018-s. Qeveria ndërmori gjithë pasditën e djeshme sulm frontal ndaj kompanisë koncesionare të aeroportit të Rinasit. Në Twitter, kryeministri Edi Rama deklaroi se kompania kineze që bleu aeroportin nga e mëparshmja dështoi po njësoj në garantimin e sigurisë. Shteti shqiptar s'do të pranoj asnjë justifikim nga kompania, por do marrë kontrollin e perimetrit të jashtëm e të sigurisë së brendshme. Respekt për policinë që sulmohet vergjatësisht, tha kryeministri, ndërsa Olta Xhaçka, ministre e Mbrojtjes, deklaroi se siguria në Rinas do të jetë në dorë të policisë ushtarake. Kam urdhëruar që në perimetrin e sigurisë së aeroportit Nën Tereza të vendosen efektiv të policisë son ushtarake dhe të batalionit special të forcave tona të armatosura. Kjo është një praktik që zbatohet sot thuajse në çdo kryeqytet evropian ku njësi të forcave të armatosura vendosen në mbështetje të kolegëve të tyre të policisë me qëllim garantimin e sigurisë të objekteve të rëndësisë të veçantë dhe mbi të gjitha me qëllim garantimin e sigurisë të qytetarëve. Po ashtu, duke qenë që një distancë fare të shkurtër nga aeroporti i Rinasit ndodhet edhe komanda ajrore e forcave të armatosura, kam urdhëruar që edhe policia ushtarake të dislokohet në këtë komandë, duke ju bashkuar kështu policisë shtetit për ta mbështetur atë në garantimin e sigurisë të aeroportit. Akti rënjes së shtetit, antikushtetues dhe kundër ligjit për forcat armatosura e konsideroi Lulzim Basha vendimin e qeverisë për të quar ushtrinë në aeroport. Kushtetuta parashikon veprimin e ushtrisë me vendim kuvendi në rastet të jashtëzakonshme dhe për situatat të jashtëzakonshme flet edhe ligji i pushteteve të drejtimit të forcave të armatosura. Lidhur me ngjarjen, Basha dha këtë reagim. Në këto 2 muaj është përdorur gaz helmues më shumë se në të gjithë historinë e Shqipërisë. Ndërkohë, nuk ka asnjë përpjekje për të luftuar krimin. Vrasjet, tritolje dhe grabitjet me armë në mes të ditës po trondisin çdo ditë sigurinë në mes të qyteteve dhe rrugëve tona. I vetmi aktivitet kundër krimit është policia shkoi në vendin e ngjarjes. Kur në Rinas, që është zona me sigurinë më të lartë në vend, kryhet grabitje me armë e avionit të linjës ndërkombëtare në mes të ditës, çdo kush e kupton fare mirë se në çfarë niveli është policia. Arsyeja dhe shkaku kryesor i rënies së shtetit, i mungesës sigurisë për jetën dhe pronën e qytetarëve, është pakti mes krimit dhe qeverisë ilegjitime, të ardhur në pushtet me ndihmën e krimit. Dhënia fund e këtij regjimi është sot emergjencë kombëtare. Prandaj protestojmë të shtunën me 13 prill në Tiranë. Ndërsa kompania koncesionare e aeroportit ka hedhur poshtë akuzat. Në një njoftim thuhet se Tirana International Airport në bashkëpunim me Autoritetin e Aviacionit Civil gjatë këtyre 3 viteve nga ngjarja e ngjashme në aeroport në 2016 ka marrë masa shtesë dhe ka ngritur në një nivel më lart sistemin e kamerave dhe gardhin rrethues.
Tia është pjesë e auditimeve periodike, qoftë nga Autoriteti i Aviacionit Civil, qoftë nga palët e treta. Bëjmë thirrje dhe lutemi për vëmendje. Të kuptojnë të gjithë se forcat e policisë janë të pranishme në çdo cep të aeroportit si objekti rëndësisë së veçantë, si zonë kufitare dhe policia e ka detyrë ligjore për të ruajtur rendin dhe jetën e qytetarëve në rast të incidenteve të armatosura, ka qenë reagimi i kompanisë. Por si ishte aeroporti i Rinasit një ditë pas grabitjes së miliona eurove aty? Grupi i Unigjerimit raporton për mungesë të masave shtesë të sigurisë, madje edhe portat nga u futën dhe dolën grabitësit nga pista janë siguruar me zinxhir që mund të kaputen lehtësisht. Kjo është porta nga e cila u futën në pistën e Rinasit grabitësit e miliona eurove. Ata liruan rrugën duke tërhequr zvarr këtë platformë. Bloku i betonit është rikthyer në vend. Një ditë pas ngjarjes, porta është siguruar me këtë zinxhir, kaputja e të cilit do të ishte një loj fëmijësh edhe për hajdutin më amator. Masa sigurie shtesë nuk vihen re. Situata nuk ndryshon në portën nga dolën grabitësit. 24 orë pas grabitjes së miliona eurove në aeroportin e Rinasit, porta veriore e gardit rrethues të aeroportit, e njëjta në të cilën grabitësit përdorën për të dalë nga aeroporti, ruhet me këtë zinxhir. As në këtë anë nuk ka siguri të shtuar. Punojës policie, jo e jo. Reagimi i sigurisë së brendshme erdhi 10-15 minuta pasi grupi i xhirimit të A2CNN po qëndronte pranë portës ku kanë mbetur shenjat të grabitësve. Paraditja e së mërkurës e gjeti Rinasi në gjendje normaliteti. Objekti i rëndësisë së veçantë, duket se nuk ka siguri të veçantë as pas grabitjes. Policia e shtetit përfaqësohet me këto dy mjete të pozicionuara pranë terminalit, ndërsa uniformat e tyre nuk duken kund tjetër. Nëse reagimi shtetëror nuk do të jetë i duhuri edhe pas grabitjes së dytë brenda pistës, nuk është çudi që zinxhirët e portave të Rinasit të koputen edhe herë të tjera. Edhe kompania Austrian Airlines reagoi për herë të parë lidhur me grabitjen që ndodhi në aeroportin e Rinasit në Shqipëri. Zëdhënësja Tanja Gruber citohet nga CNN të ketë thënë se në momentin e grabitjes parat po ngarkoheshin në avion. Gjithashtu Gruber konsideron se pasagjerët nuk janë rrezikuar në asnjë moment. Siguria është prioriteti ynë kryesor dhe kemi vendosur të ndalojmë plotësisht transportimin e parave nga aeroporti i Tiranës, u shpreh ajo. Gruber tha për CNN se shuma e saktë e parave të grabitura nuk mund të konfirmohet ende, por mendohet se ajo mund të jetë 2.5 milion euro. E për diskutuar për të ngjarje të rënd, sot jemi në studio me zotin Martin Biba, ekspert për sigurinë dhe aeroportet. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën, mirëmëngjes. Zoti Biba, tashmë ka nisur një lojë ping-pongu kur flasim për akuzat dhe përgjegjësitë. Kujt i takon në realitet? I kemi parë të gjitha autoritetet, ligjvënësit edhe krerët e institucioneve të cilat janë kthyer nga koncesionari për ta bërë përgjegjës për ngjarjen e rëndë, e cila në fakt është e përsëritur. Por kush në realitet ka kompetencat për ta mbajtur sigurinë në nivelet e nevojshme që me sa duket nuk ishte? Pyetje me një çmim shumë të lartë, quhet $1 milion normalisht, por unë nuk mund të vendos gishtin drejt për drejtje. Megjithatë më lejoni të bëj komentin tim për këtë situatë, e cila është një situatë shumë e rëndë, qoftë për sigurinë kombëtare, qoftë për sigurinë kombëtare të aviacionit civil, pra të detyruar një degë kryesore e sigurisë kombëtare të Republikës së Shqipërisë. Rendin kushtetues e garanton kushtetua e Republikës dhe organet shtetërore të këtij vendi. Në referencë të kushtetutës së Republikës janë miratuar 2 vendime të Këshillit të Ministrave, përkatësisht programi kombëtar i sigurisë aviacionit civil dhe krijimi i vendimit të Këshillit të Ministrave, krijimi i Komitetit Kombëtar të Sigurisë Aviacionit Civil. Këto dy VKM janë akte nënligjore, të cilat stabilizojnë në të shkruar dhe në përshkrime të detajuara detyrat dhe detyrimet specifike të secilit prej aktorëve që është pjesë e sigurisë kombëtare të aviacionit civil. Nëse unë më lejoni ta shtelloj më tej, do të thotë që Komiteti Kombëtar i Sigurisë Aviacionit Civil përfshin të gjitha entitetet shtetërore dhe jo shtetërore, si antare apo si zëvendës kryetar, që është zëvendës kryetari i këtij Komiteti Sigurisë Kombëtare të Aviacionit Civil, është drejtori ekzekutiv i Autoritetit të Aviacionit Civil dhe zëvendës kryetari i këtij komiteti është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Jo më kot kryetar është
drejtori ekzekutiv. Për arsye se është një aktivitet civil. Transporti ajror është një transport i cili ka të ardhurat të jashtëzakonshme. Por në prioritet ka sigurinë e pasagjerëve dhe të pronës, që është avioni dhe aeroportet dhe pajisjet e tjera. Çfarë duhet të them më tej në këtë pikë? Secili prej këtyre antarëve ka të detajuara detyrat e veta, të përshkruara në programin kombëtar të sigurisë aviacionit civil, i cili jep me detaje përgjegjësitë e policisë, përgjegjësitë e autoritetit, përgjegjësitë e operatorëve, service providerëve, ofruesit shërbimeve pra, që nuk është vetëm aeroporti, por është aeroporti, është hal kontrolli, janë airlineset, kompanitë ajrore, janë kompanitë e kargove dhe të postave, të cilat kryejnë aktivitet nëpërmjet aeroportit. Të ndara eksaktësisht në kanale konkrete. Këtu duam të dalim. Si janë të ndara përgjithësit? Këshilla mund të ketë, VKM-t ekzistojnë pa diskutim, por a kanë funksionuar këto këshilla? A janë mbledhur? Çfarë është diskutuar? A janë marrë këto masa të cilat në fakt duhet zbatohen në praktik dhe koncesionari ka rolin e tij? Patjetër që këto ndiqen hap pas hapi. Sigurisht që kjo është një ngjarje e rëndë, e përsëritur në 3 vjet për 2 herë rresht. Dhe është cënimi i rëndë i sigurisë. Sigurisht që Komiteti Kombëtar mblidhet dhe i diskuton në thelbin e tij, në përbërjen e detyrave funksionale të këtij komiteti dhe të marrja e përgjegjësive për rekordimin e masave dhe marrjen e masave për mbajtjen e nivelit të sigurisë kombëtare në aviacionin civil në nivelin normal të operimit në aviacion civil. Për çdo sugjerim, për çdo ndryshim situate, për çdo masë shtesë, ky komitet kombëtar në përbërje me antarët, siç u thash, drejtori ekzekutiv i Autoritetit Aviacionit Civil, drejtori kryetar, drejtori i përgjithshëm policisë shtetit antar, është drejtori i Antës atëherë Al Control sot antar, është drejtori i përgjithshëm i doganave antar, është drejtori i emergjencave civile antar. Secili prej tyre ka kapitullin e veçantë në programin kombëtar të sigurisë me detyrat e veta. Këto programe zbërthehen në rregullore dhe në procedura, të cilat stabilizojnë aktivitetin e aviacionit civil për çështjet e sigurisë. Zoti Biba, koncesionarin lehtësisht mund ta quajmë një mysafir, të cilin ne zgjedhim dhe na vjen në shtëpinë tonë dhe rregullat duhet i zbatojë ai, sepse janë rregullat e shtëpisë. Pra, shteti është ai që mirë përcakton rregullat dhe detyrat dhe koncesionari duhet të jetë zbatuesi më i mirë. Kush e kontrollon? Kush është detyra kryesore e shtetit në këtë rast për ta kontrolluar, monitoruar aktivitetin, në këtë rast nivelin shtesë të masave të sigurisë, të cilat presupozohet që duhet ishin marrë 3 vite më parë. A mjaftojnë vetëm kamerat e sigurisë të shtuara në perimetrin e rinasit? Jo, nuk mjaftojnë. Nuk mjaftojnë vetëm kamerat, por unë jam i bindur që koncesionari dhe kompania e nënkontraktuar nga koncesionari ICDS Albania janë kompani profesionale. Unë mendoj dhe e shpreh me bindje të plot, bazuar dhe mbi një pikë kryesore të Komitetit Kombëtar të Sigurisë Aviacionit Civil, ku neni 10, në mos gaboj 9 ose 10, po 10 jam i bindur, thotë çdo material, çdo diskutim që bëhet në Komitetin Kombëtar të Sigurisë Aviacionit Civil, regjistrohet në audio dhe këto materiale brenda 10 ditëve do të dërgohen të gjithë antarëve të Komitetit të Sigurisë Kombëtare. Çfarë duhet të them me këtë gjë? As nuk duhet të shfaqsoj, pas nuk duhet të ngarkoj me përgjegjësi të plot drejt për zëdhëti, sepse kjo çështje është në hetim dhe kjo është një ngjarje e rëndë, është cënimi i rëndë, është thyrje e perimetrit të sigurisë. Prandaj po përpiqemi të ndajmë përgjegjësitë dhe detyrat. Dhe unë ju falenderoj sepse jeni shumë e detajuar realisht në këtë pikë dhe më vjen shumë mirë, por unë mendoj që mentaliteti i institucioneve shtetërore prodhon dhunë dhe arrogancë karshi koncesionarit dhe karshi biznesit në Shqipëri. Për çfarë arsye them të gjë? Është koncesionari që sulmohet në të gjitha pikat. Tani na doli që fajin e paska kinezi. Po nuk i intereson pasagjerit dhe nuk i intereson kërkujt që paguan biletën shtetit për të rrugtuar me avion, se që nga faji kinezit apo i X apo Y. Shteti shqiptar garanton sigurinë dhe rendin në Republikën e Shqipërisë. Shteti shqiptar menaxhon aeroportet si pronë të shtetit shqiptar, menaxhon hapësirën ajrore, menaxhon të gjitha asetet dhe koordinon të gjitha entitetet apo agjencitë shtetërore dhe jo shtetërore të përfshira në çështjet e sigurisë kombëtare. Nisur nga fakti që grabitësit në 3 vite kanë mundur 2 herë të deportojnë krejt lehtësisht në pistën e aeroportit të Rinasit, duket sikur të gjitha palët nuk e kanë bërë detyrën aq hermetikisht sa presupozohej.
Shiko, në aviacion njifet dhe besojnë çdo lloj fushë njifet që gabimet njerëzore sjellin pasoja. Por këtu nuk kemi të bëjmë me gabime njerëzore, këtu kemi të bëjmë me sulme të armatosurve. Pra grupet e armatosurve janë drejtuar aeroportit me qëllim kryesor grabitjen e parave. Çfarë do të thotë tu është vendosur në rrezik jeta e pasagerëve? Unë si ekspert i sigurisë e aviacionit civil dhe aeroporteve e sugjeroj, e presupozoj që ky avion është marrë peng dhe jeta e pasagerëve është në rrezik. Megjithatë, fokusi i grabitësve kësaj radhe nuk ka qenë avioni as pengmarrja, kanë qenë ato para të cilat me sa duket ishin informacioni sakt sa ishin dhe do të ishin aty në atë orë. Çdo informacion në sigurinë e aviacionit civil, çdo informacion qoftë dhe falc, merret si mirë qenë dhe gjitha masat merren në rakordancë me procedurat dhe standardet kombëtare dhe ndërkombëtare. Masat pa diskutim. Jam dakord me ju, sepse ju thoni që nuk kanë qenë pasagerët apo prona avioni i targeti i grabitësve. Por ka qenë parat. Shumë bukur. Jam dakord me ju sepse ky është e vërteta kësaj gjëje. Por ama kemi pjesën tjetër. Çfarë do thotë? Nëse ata pjesëtarët aty grupit armatosur, të mirë organizuar, të mirë informuar, të mirë bashkërenduar, se me këtë si do të dalin në hetimet e mëvonshme, besoj dhe uroj të zbardhet sa më shpejt, nëse do të ishin rrethuar nga forcat e policisë aeroportit apo forcat speciale apo ushtria, do të veprimet e tyre në situatë hipotetike, unë mund të them që si eksperti kësaj fushë mund të them që ato do të merrin avionin peng dhe do të largoheshin për një vend tjetër. Çfarë do thotë? Kjo është tonë të rrezikshmërinë, po thoni ju? Pa diskutim. Unë jam në mbrojtje të sigurisë së aeroportit dhe aviacionit civil në ekspertizën time. Në parim, në kushtet kur një objekt i rëndësisë së veçantë, siç është aeroporti i cili është i ekspozuar ndaj sulmeve të tilla, qoftë edhe për plasje me armë, si duhet të jetë patrullimi i forcave të policisë dhe si ka qenë aktualisht në Rinas? Patrullimi i forcave të policisë, unë mendoj që është i stabilizuar me ligjin e kufirit dhe me ligjin e ruajtjes së objekteve të rëndësisë veçantë. Aeroporti ndërkombëtar në Ndëreza është objekt i rëndësisë veçantë. Këtu zbatohet ligji dhe ligji do të dalë nëpërmjet hetimeve dhe investigimeve që do të dalin më vonë se kujt është përgjegjësia për këtë pjesë. Mua më duhet ju rikujtoj që forcat e policisë kanë mbërritur aty vetëm 6 sekonda pas makinës së grabitësve. Është reagimi i shpejt, por jemi të qartë që ky grup ka qenë shumë i mirë organizuar dhe realisht ka arritur ta realizojë qëllimin e vet. Zoti Biba, unë ju falenderoj që ishit të mëngjes këtu. Faleminderit edhe juve. Ndërkohë, paratë e bankave të grabitura në Rinas do t'i paguajnë me sa duket shqiptarët nëpërmjet çmimeve më të larta për shërbimet të cilat do t'ju ofrojnë klientëve për shkak të shtrenjtimit të primit të sigurisë. Sekretari i shoqatës së bankave, Spiro Brumbulli, deklaron për A2CNN se lënia e pasbardhur e këtyre ngjarjeve të rënda rrit rrezikët e këtyre bizneseve dhe frymëzon raste të tjera në të ardhmen. Bankat shprehen të frikësuara se ngjarje të tilla si ajo e aeroportit të Rinasit, nëse mbeten të pasbardhura, do të frymëzojnë raste të tjera në të ardhmen. Sipas sekretarit të shoqatës së bankave, Spiro Brumbulli, ka qenë siguria e aeroportit ajo që ka ceduar në ngjarje. Kërkesat që bankat i drejtojnë autoriteteve janë për përforcimin e protokolleve të sigurisë dhe identifikimin e plotë të përgjegjësve. Këto janë ngjarje që ne i dënojmë ashpërsisht, por që kanë marrë frymëzim për të thënë të vërtetën edhe nga mos zbardhja ngjarjeve të mëparshme. Pra ne shikojmë këtë si vazhdim i 4 ngjarjeve të tjera, të cilat nuk është se janë zbardhur plotësisht dhe nëse edhe kësaj radhe nuk do të zbardhet, atëherë kjo do të përdoret si frymëzim për ngjarje të tjera. Mund të ndodhë pas një muaji, pas një viti, pas 2 vjetësh, por hapësirën e lë. Prandaj ne kërkojmë nga institucionet që të shkohet deri në fund gjithë zinxhirit dhe kushdo që është përgjegjës të mbajë përgjegjësitë e tij deri në fund. Sipas Brumbullit, paratë e bankave të grabitura do të paguhen nga shqiptarët nëpërmjet çmimeve më të larta për shërbimet që do t'i ofrojnë klientëve për shkak të shtrenjtimit të primit të sigurimit. Bankat sigurisht që këtë risk të shtuar dhe të humbjeve fillojnë e reflektojnë në çmime, të themi komisione më të rritura, ndoshta çmime me interesa më të larta, sepse ata do paguajnë dhe prime më të larta. Pra pasi ndodhin ngjarje dhe nuk kapen grabitësit, sigurisht edhe primet e sigurimeve që bankat paguajnë shtohen, rriten. Kështu që ky është një zinxhir që askujt nga ne nuk i leverdis. Në raste të tilla, kompanitë e sigurimit rimbursojnë deri në 85% të shumës, pjesa tjetër përfundon si humbje. Avni Ponari, administratori një kompanie të sigurimeve i ftuar në A2 Business, deklaroi se paratë e vjedhura ishin të siguruara, por kjo ngjarje tani do të jetë një dritë e kuqe në tregjet e sigurimeve. Sipas tij, e rëndësishme është të dimë se çfarë sigurie ka sistemi financiar dhe bankar në Shqipëri. Ngjarje të tillë
legjurm në të gjithë tregjet financiare dhe në kompanitë e mëdha të risigurimeve në botë. Ato para janë siguruara dhe një ngjarje e tillë ka qenë përsëritur para një viti ose pak më shumë kohë dhe duke qenë një situatë e tillë dëgjova edhe në prononcimin që bëri sekretari i shoqatës së bankave që parat janë siguruara, por nuk është kjo problemi. Vërtet që u paguan edhe parat e mëparshme që u vodhen. Problemi është se çfarë sigurie dhe çfarë garancie ka sistemi financiar bankar në Shqipëri. Në qoftë se sot tregjet financiare i ofrojnë tregut sigurimeve besim të madh deri më sot. Mund të themi i ofrojnë besim dhe pranojnë sigurimin dhe gjitha llojet e rreziqeve që paraqet Shqipëria. Tashmë për tregun e sigurimeve do të jetë pak më e vështirë për të depërtuar në tregjet ndërkombëtare të risigurimeve për shkak të asaj që ndodhi dhe që është një dritë e kuqe do thoja në të gjitha tregjet botërore të risigurimeve. Ne do të mbetemi tek zhvillimet nga aktualiteti në vend. Banorët në zonën e Bregut të Lumit duken të pashpresë. Pas shëmbjes së shtëpive të para, familjarët janë rikthyer për të mbledhur dhe sendet e mbetura, ndërsa të tjerë po përgatiten të largohen. Nuk dinë ku do të shkojnë, por refuzojnë ofertën e kryebashkiakut për banesa sociale. Ata thonë se qeveria duhet i kishte dëmshpërblyer pas vlerësimit. Kanë kaluar ditënatën më të vështirë të jetës së tyre. I madh e i vogël nuk fshet trishtimin për atë që i pret, si të pastrehet më të rinj të kryeqytetit. Në skajin verior të Tiranës, në afërsi të Bregut të Lumit, tashmë kanë mbetur rënojat e shtëpive të para të shembura. Zenepe Kovaçi qëndron mes gërmadhave të shtëpisë, e dorëzuar dhe e pashpres. Tu kom marrën të kish, të hekur. Mor hekin me shit, mor në Leksës, ku të shkojmë? Ku ke fjetur mbrëm? Lagje kom flit. Nuk e kom shik. Robat i kom lënë jashtë, i kom mullu me plasmasë. S'ka më keq. Më mirë të vdesim dhe vetë, ku të shkojmë ne? S'kemi ku të shkojmë. Ndërsa fëqinjve të saj, vëllezërve Muça, u është lënë dhe pa kohë për të hequr orendit. Çatia është rrëzuar gjatë aksionit të së martës, ndërsa e gjithë shtëpia do të shembet gjatë javës. Nuk pranojnë banesa sociale dhe as nuk din ku të shkojnë. Të gjitha kursimet e jetës thonë se investuan për këto shtëpi. Kam banesë sociale, unë se dhe me kisha. Ku çfarë do bësh tani? Bruk. Unë me ndërtuar shtëpinë. Vitin 2000. 2000. Pa, e dini që këtu mund të kalonte i Nuk e dishtin fare, ta kishim ditë nuk vishin fare më shtëpi, nuk e dishtin fare. Dhe të kontribuosh 30 vjet, ku je funi ta vje me një Hitler, mi prishe, vjen me një hitleriane. Ankthi i shëmbjes së shtëpive ndihet në të gjithë zonën. Të tjera banesa janë në radhë, ndërsa banorët luten mos ndodh sulmi të martës, me dhunë dhe gaz lotësielës, pasi ka të moshuar dhe fëmijë. Atë reprezalje që kanë bërë dje, nuk imagjinohet. Kur i kanë vu padromën aty që kanë qenë njerëzit mbrana, kanë hedhë deri gaz lotësielës me nxjerr njerëzit për jashtë, imagjinohet çfarë të merri. Kanë qenë pleq edhe kalamoj mbrana. 38 shtëpi në këtë zonë janë planifikuar për të shembur për të vazhduar ndërtimi bulevard Ditari. E ndërsa për këto projekte thuhet se nuk ka kthim pas, askush nuk shpret për fatin e të pastreve të rinj dhe as për premtimet e pambajtura të politikës ndërvite për legalizimin e zonave informale. I rikthehemi zhvillimeve dhe mesazheve politike. Por kryetaren e Komisionit të Jashtëm, Mimi Kodheli, mesazhet e dhëna një ditë më parë nga zyrtari amerikan janë mbështetje për qeverinë dhe nxitje për opozitën. Në një intervistë për A2CNN, Kodheli flet edhe për kërkesat e opozitës për një qeveri tranzitore dhe procesin e integrimit. Zonja Kodheli, si lexuat mesazhet e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Palmer dje? Mesazhet e tij kanë qenë eri theksoj të qarta. Qeveria është legjitime, opozita duhet të ishte në parlament. Ishte krijuar ideja se zoti Palmer me ardhjen e tij në Tiranë do sillte një zgjidhje, një formulë magjike për palët politike për të kaluar këtë krizë, por nuk ndodhi një gjë e tillë, thjesht ishte një shprehje e opinionit. Ju e kishit këtë ide që mund të vinte me një formulë të gatshme? Unë dua që të huaj të mos kenë mas një formulë të gatshme, zgjidhja duhet të vijë vetëm nga brenda, zgjidhja duhet të vijë
si rezultat i zhvillimeve të brendshme, i rritjes njohurive tona mbi demokracinë. Krimin e qershor Shqipëria do t'i kthejë syt nga Brukseli. Kjo krizë politike, përveç detyrave që ne na i ka lënë Bashkimi Evropian për të bërë me prioritetet, mendoni që do ndikojnë në përgjigjen që do të jepet për çeljen ose jo të negociatave? Uroj që të mos ketë përfaqësues të shqiptarëve që flasin keq për vendin, siç ka pasur rëndom në këtë periudhë dhe në këto kohë të fundit. A ishit ju një kryeministre e një qeverie tranzitore? Ne nuk kemi nevojë për një qeveri tranzitore sot, kryeministrin e kemi. Demokracia nuk do të thotë vënien e kushteve, demokracia do të thotë dialog. Por për ishnën kryetarin e Komisionit të Jashtëm Parlamentar, i cili ishte edhe në takimin me sekretarin e Jashtëm Amerikan Matthew Palmer, situata sa vjen e vështirësohet, edhe vizita e Palmer e konfirmoi një gjë të tillë pavarësisht se pala tjetër flet për mbështetje për mazhorancën. Opozita shqiptare e gjen veten dhe gjen te partnerët të njëjtat shqetësime. Ne ndajmë të njëjtat shqetësime. Nëse më parë, për shembull mund t'ju marr ju periudhën e kanabizimit të Shqipërisë, kur ne kishim vështirë që të gjenim një gjuhë. Ne flisim për fenomenin, nuk flisim fare. Atëherë ke shumë vështirë të flasësh për zgjedhje kur për situatë ti nuk bie dakord për të kufizuar situatën. Për ne ishte një situatë shumë e rëndë, partnerët nuk flisnin. Sot situata ka ndryshuar rrënjësisht. Partnerët kanë një pamje të qartë të vërtet të gjendjes Shqipërisë. Dhe këtë e kanë treguar raporti i përvitshëm i Departamentit Amerikan të Shtetit për drogën dhe pastrimin e parave, i cili është një kontribut i shumë agjensive, se të flasësh për trafikun ndërkombëtar të drogës dhe për pastrimin e parave do të thotë që ke vënë lëvizje të gjitha institucionet dhe mekanizmet që kanë Shtetet e Bashkuara, si këtu në Tiranë dhe në vende të tjera. Ky ne gjejmë veten, pra analiza e këtij raporti është 100% ajo që ne themi. Pas takimit me zyrtarin e lartë amerikan Matthew Palmer, kryeministri Edi Rama ka udhëtuar jashtë vendit me një agjendë jo zyrtare. Burimet pranë kryeministrisë pohojnë se ai do të jetë i pranishëm në seancën e sejntës, ku do të diskutohet për procesin e integrimit evropian të Shqipërisë, ndërsa burimet nga Selia Blu pohojnë për A2CNN se nesër nuk pritet një protestë masive para parlamentit, duke qenë se organizimi kryesor është dedikuar së shtunës. Më 13 prill, shefi i qeverisë nuk do të jetë në zyrë, por për një vizitë zyrtare në Kuvajt, duke shmangur për të tretën herë protestën e opozitës në bulevard, këtë radhë me një bilet avioni. Komisioneri publik kërkon shkarkimin nga detyrat të Doni Kapreles, drejtuesës së komanduar të prokurorisë për krime të rënda. Në kufit e skadimit të afatit kohor, komisioneri ka ankimuar në shkallën e 2 të vetingut vendimin e 5 shkurtit 2019 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit që konfirmoi në detyrë prelen. Sipas komisionerit, institucioni që përfaqëson publiku në procesin e vetingut, Doni Kaprela nuk është e përshtatshme për të qëndruar në sistemin e drejtësisë. Për këtë arsye, komisioneri i kërkon kolegjit të apelimit të ndryshojë vendimin pozitiv të KPK-s për titullaren e krimeve të rënda. Zhvendosemi me informacione në rajon. Serbët e Kosovës do të marrin pjesë në zgjedhjet e parakohshme të 19 majit në mënyrë që shqiptarët të mos marrin kontrollin e veriut të vendit. Njoftimi erdhi nga presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili u takua në Beograd me 137 përfaqësues të këtij komuniteti. Zgjedhjet e parakohshme erdhën pasi kryetarët e Mitrovicës së Veriut, Zubin Potokut, Leposavicit dhe Zveçanit dhe ndorheqen për shkak të taksës 100% ndaj mallrave të importuara nga Serbia. Ndërkaq i ashtuquajtur i drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë serbe, Marko Đurić, tha se në një moment tjetër Beogradi dhe serbët e Kosovës do të vendosin nëse do të marrin pjesë ose jo në ekzekutivin e kryeministrit Haradinaj. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, mund të zhvillojë takimin e parë me presidentin Aleksandar Vučić. Bashkë me të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor, ata janë thirrur në një takim jo formal nga Merkel dhe Macron në 29 prill. Kjo do të jetë hera e parë që ata mund të takohen ballë për ballë.
Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj dhe presidenti serb Aleksandar Vučić janë ftuar të marrin pjesë në një takim jo formal që do të zhvillohet në Berlin me 29 prill, në të cilin do të jenë të pranishëm të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor. Drejtuesit e këtij eventi do të jenë kancelarja gjermane Angela Merkel si dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Më 29 prill në Berlin do të kemi takime. Unë do të kem disa takime edhe më 30 prill. Pra nga Serbia jemi ftuar unë dhe kryeministria Ana Brnabić, janë ftuar të gjithë të tjerët dhe veçanërisht Taçi dhe Haradinaj. Presidenti serb tha se nuk pret ndonjë zhvillim të rëndësishëm nga këto takime. Në një konferencë përshtyp Vučić akuzoi Kosovën dhe Shqipërinë se po punojnë hapur për një bashkim mes tyre, ndërsa e kritikoi ndërkombëtarët duke thënë se nuk kanë reaguar kundër këtij fakti. Ndërkaq presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka pranuar pjesëmarrjen në takimin jo formal të Berlinit, ndërsa nga Haradinaj ende nuk ka një konfirmim zyrtar. Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian u dakordsuan për një zgjatje fleksibël të afatit të Brexit deri në 31 tetor. Në përfundim të bisedimeve 5 orëshe gjatë një samiti të jashtëzakonshëm në Bruksel, presidenti i Këshillit Evropian, Donald Tusk, tha se mesazhi i tij për miq britanik ishte të mos e çonin kohën dëm. Ai shtoi se tani gjithçka ishte në dorë të Britanisë, pasi nëse marrëveshja e divorcit do të ratifikohej, Brexit mund të ndodhte më shpejt. Ekziston mundësia që Londra të marrë pjesë në zgjedhjet europiane në muajin e ardhshëm. Kjo është e çuditshme, por rregullat janë rregulla, ishin fjalët e Jean-Claude Juncker. Kryeministra Theresa May vazhdon të shpresojë që Londra të largohet më herët nga Unioni. Unioni ishte i pari i cili zgjati afatin e divorcit, edhe pse vendet europiane mbështetën një shtyrje më të gjatë deri në një vit. Presidenti francez Emmanuel Macron kërkoi që periudha të ishte më e shkurtër. Shohim dhe zhvillimet në sport. Juventusi barazoi 1-1 në Amsterdam përballë Ajaksit. Bardhëzinjt nuk arritën të shfrytëzonin avantazhin me Cristiano Ronaldo që u rikthye në fushë me gol dhe shënoi eksaktësisht 12 vjet pas rrjetës së parë në Champions League në vitin 2007. Neres barazoi rezultatin për Ajaksin me skuadrën e talentuar holandeze që konfirmoi se suksesi ndaj Realit të Madridit nuk ishte rastësi. Barcelona fitoi 1-0 në fushën e Manchester United, ndeshje e vendosur nga autogoli Luke Shaw, 4 fitore në 4 ndeshje për katalanët përballë djajve të kuq. Spanjollët rezistuan deri në fund dhe siguruan një sukses që i afron me gjysmëfinalet. Ndeshjet e kthimit të fazës çerekfinale do të luhen në datat 16 dhe 17 prill. Erkan Qerimaj fiton medalje bronzi në shkëputje në Europianin e peshngritjes në Gjeorgji. Performance arritur me rekord kombëtar në shkëputje me 159 kg. Ky është edhe rezultati më i mirë i karrierës në këtë stil për Qerimajn, i cili në shtytje ngriti 188 kg. Disa probleme teknike i vonuan kampionit kuqezi, nxehjen dhe bëri të mos arrinte të merrte maksimumin e provave, ku tentoi pa sukses peshat 193 dhe 194 kg. Pas titullit kampion europian në shkëputje dhe 2 medaljeve të argjendit të Brikencalias, ky është një tjetër rezultat i shkëlqyer për Shqipërinë. Partizani kthehet te suksesi në javën e 28 të kategorisë superiore, duke mposhtur 2-0 kampionët në fuqi të Skënderbeut. Të kushti u përgjigjen triumfit minimal të Kukësit në fushën e Laçit me golin e Veselimajt, që i dha fitoren Ernest Gjokës në rikthim te Verilindorët. Në takimet e tjera, flamurtari triumfoi 3-1 në duelin direkt me Teutën për Europën, ndërsa Kastrioti fitoi duelin e mbijetesës me luftëtarin. Në renditje, Partizani kryeson me 57 pikë, 9 më tepër se Kuksi ndjekës dhe flamurtari ngjitet në vendin e tretë. Ndërkohë shpërsohet gara për mbijetesë me Kastriotin që i afrohet luftëtarit dhe Tiranës. Një ekip shkencëtarësh ndërkombëtar ka njoftuar një zhvillim shumë të rëndësishëm i cili vjen në fakt nga astrofizika. Për herë të parë do të ketë një vrim të zezë, e cila me sa duket edhe në pamje do të jetë interesante dhe është një zhvillim historik për galaksinë. Këto janë pamjet të cilat publikohen për herë të parë nga shkencëtarët ndërkombëtar, të cilët flasin se ajo do të gjendet në një galaktik të largët, e pakzuar si galaksia M87. Ajo ka një masë 6 miliard herë më të madhe se Dielli. Shkencëtarët kanë përdorur një rrjet global teleskopësh për të përfituar
imazhin historik. Njoftimi në fakt është bërë në konferencën simultane në Washington, Shanghai, Taipei, Santiago dhe Tokyo. Ishte një kohë kur Dua Lipa kishte si model Rita Orën dhe lakmonte skenat ku ajo interpretonte. Një intervistë e shkurtër e Dua Lipës 6 vite më parë na zbulon këngëtaren e cila inspirimin e kthen në punë dhe arritje. Sot Dua Lipa dhe Rita Ora janë shqiptarët që duar trokiten në çdo skenë ku interpretojnë. Gjashtë vite më parë Dua Lipa ndërronte të kishte një karrierë si Rita Ora. Aso kohë shqiptarja që po pushtonte majat e klasifikimeve botërore. Ishte gjithnjë në krye dhe ngjitej në skenat që për Dua Lipën ishin jo vetëm ëndra. Unë shumë Sylvia Young, 9 vjetë, ku ka shku edhe Rita, ka shku Amy Winehouse, Emma Bunton dhe Spice Girls. Ishte plot aktore dhe aktorë të njoftën, kanë shku në qatë theatre school, edhe më duket që për shkak që jo më rritë për atë muzikës prej babit si fëmi, edhe më ka shty për më tej. Këtë intervistë Dua Lipa e ka dhënë gjatë verës të vitit 2013 për televizionin e Kosovës, por tani kjo pjesë e intervistës po bën xhiron e botës. Me marë mu po mas pari si Rita që është jena krejt shumë krenar edhe me mujtën e mu bazun që ka bo ajo me mujtë dhone me bo i shkon ondër për mu. Edhe shumë kësha pas që Nuk di me spjegu ajo. Inspirim po mdohet për shumë shqiptare edhe shqiptar që po mundon me arriti diçka jashtë vendit. E ndërsa mediat në botë po krahasojnë dy yjet e muzikës dhe sukseset e tyre të njëpasnjëshme, për shqiptarët që komentojnë në rrjetet sociale dhe portalet, të dyja shqiptarët mbeten modele që duhen ndjekur. Meteorologja jon Tanja Porja na pati paralemruar për një fundjavë me reshje shiu, por a kemi një parashikim më afatgjatë, na e thot Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues sa dy sene. Sigurisht që kemi realizuar parashikimin afatgjatë, presim që kthjellimet të kthehen vetëm pas ditës së martë, megjithatë edhe hëna dhe marta kanë pjesërisht reshje në territorin shqiptar. Pas të martës, pra nga e mërkura dhe në vijim deri në fund të muajit, do të jetë gjysma e dytë e prillit, parashikohet të jetë kryesisht e kthjellët. Sigurisht nuk do të mungojnë vranësira dhe reshjet, po janë vetëm 2-3 ditë me reshje për gjithë 15 ditën e dytë të muajit prill. Po ashtu të mërkurën, në fakt që të martën, por të mërkurën dhe në vijim, do të ndjehet një rritje e ndjeshme e vlerave termike, duke shënuar maksimume edhe mbi 24 gradë Celsius. Ky është parashikim për pjesën e dytë të muajit prill, Alba. Tanja Porja, ne të falenderojmë për parashikimin e saktë që sjell çdo ditë në ekranin e A2 CNN. Të nderuar shikues, juve ju falenderojmë që qëndruat pranë ekranit tonë. Ju ftojmë të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale për zhvillimet e minutave dhe orëve të fundit, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vjoni qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.